Rikthimi, miqtë dashur, për pjesën e fundit të Kafe Sheto për ditën e sotme. Flasim pak për teatr, do të jetë një super komedi në teatrin kombëtar. Kombëtar. Do të thonë Teatr Turbina, ti ku po bëjnë këto shfaqje, por mos merremi me polemika në këtë mëngjes. Ajo ka ardhur nga Korça, nuk do të performojë në qytetin e saj, por do të jetë në Tiranë për disa ditë, por leti marrim gjërat me radhë para se të vdesim dhe të shpresojmë që të jetë duke qeshur, pak më kështu thotë komedia. Mirpresim Zamira Kitën. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se ju gjej. Po mirë se na erdhe, mirë se na erdhe. Tani je në Tiranë, besoj. Jo, s'është Tirana, ç'është Pogradec. Në fakt nuk kam ardhur në Tiranë akoma, jam në Pogradec, kam ndaluar thjesht për një kafe dhe do të vazhdoj rrugën me shpejtësi madje sepse diku nga dreka do të bëjmë edhe një provë për ta rikujtuar edhe një herë komedinë Vdis duke qeshur. E do vdisni duke qeshur, por në fakt nuk ka të bëjë me këtë, ë? Aha. Vdis duke qeshur ka një mesazh shumë të bukur. Është ideja që ta jetosh jetën në mënyrë të tillë. Të marrësh gjithë kënaqësi, të arrish gjithë qëllimet, që kur të vi koha të shkosh, të vdesësh duke qeshur. Absolutisht. Por, ama edhe do të vdesni duke qeshur. Është komedi shumë e bukur, vërtet. E sigurt është që do vdesim, duke qeshur, duke qarë, është pastaj në varësi të sjelljes, apo? Kjo është e vërtetë, sepse në komedi luajnë dy emra të mëdhenj, do të thosha të teatrit, jo vetëm të komedisë, Luiza Xhuvani dhe Olta Daku, të cilat kanë krijuar karaktere të jashtëzakonshme dhe jo të para në vepra të tjera, pra janë karaktere shumë të bukura, të cilave ju bashkohem edhe unë. Jemi tre shoqe. Nuk dua të tregoj fabulën sepse është shumë interesante për ta marrë surprizën në skenë. Ndërkohë na bashkohen dhe dy të rinj që është Paula Kodra dhe Silvio Goskova. Shfaqja është vënë në skenë nga Ilir Bokshi, dhe skenografia është punuar nga Peqo Nana. Besoj që të gjithë ata që nuk e kanë parë do të kënaqen, por ata që e kanë parë një herë dhe kanë nevojën të qeshin, do të vrapojnë në teatr. Me qëra fjallet e vrapimi për teatr, ti kujtojmë pak datat, Zamira, datë 11, 12, 13, 14 dhe 15 maj do tjetë Vdis duke qeshur. Filojmë sot atëre, që themi ditë e mërkurë dhe vazhdojmë deri të dielën. Në 5 ditë do t'jemi në Teatrin Kombëtar dhe unë gjej rastin e ta falenderoj drejtorin Ervin Çuli dhe gjithë stafin e Teatrit Kombëtar që na kanë hapur dyert jo vetëm ne, po të gjithë trupave, edhe private dhe shtetërore, për të realizuar shfaqjet tona në Teatrin Kombëtar dhe për t'i dhënë publikut të Tiranës dhe jo vetëm mundësin për t'u kënaqur në çdo fundjavë dhe aktivitetet kanë qenë të shumta, vlen të thuhet kjo. Okay, shumë, gjithë... ka mundësi zgjedhje Tirana. Vërtet është, edhe kjo megjithatë, duket sikur një nga trendet që po ndodh aktualisht kohët e fundit është në fakt ideja e turneut, nuk e kishim parë për shumë vite këtë gjë. A është kjo një zgjidhje e mirë për publikun shqiptar dhe për teatrin shqiptar që ti të shkojë teatrit te publiku? Po, është zgjidhje shumë e mirë sepse ju jep mundësinë teatrove që të shkojnë në të tjera qytete të komunikojnë me një tjetër lloj publiku, pra Teatri Korçës të shkojnë në Durrës, të shkojnë në Vlorë, në Fier, në Shkodër, në Tiranë sigurisht dhe kryesisht. Dhe kjo është një gjë e mirë sepse edhe trupat e artistët kanë mundësinë të shohin njëri tjetrin dhe të ballafaqojnë punët e tyre, talentet e tyre, realizimet e tyre. Kjo gjë ka ndodhur dhe me teatrin tonë në Korçë. Ne na kanë ardhur shumë shfaqje nga Tirana. Kemi pasur cita me Bukur, me Gen Zenelaj, Adelina Muçën, Jorida Metën dhe Klodian Hoxhën, realizuar nga Ledjo, është sigurisht një regjisor që ne ja kemi dëgjuar emrin, por tani ka filluar të hidhet tek teatri dhe që ishte një komedi shumë e bukur, kishim Leonard Bombaj dhe shumë të tjerë. Janë shfaqje të cilat publiku ka dëshirë t'i shohë, s'ka rëndësi se ku, në Korçë, Tiranë, Durrës apo në një teatr tjetër. Pra turneu është shumë i rëndësishëm. Shumë mirë që jemi rikthyer. Absolutisht. Ti ke përveç Korçës, ke një qytet tjetër ku të pëlqen të shkosh? Ose ku do doje të shkoje? Më pëlqen shumë të shfaq në Tiranë, kjo nuk diskutohet, sepse Tirana është Tirana është Tirana. Ja, alternativa pa diskutueshme. Aq më tepër që un kam dhe vajzën studente në Tiranë dhe shfrytëzoj rastin edhe për takuar, për qëndruar pak me vajzën. Vjen e kontrollon domethënë. Po, ndërkohë më pëlqen shumë edhe Durrësi, Fieri, Vlora, të jem në këto qytete më pëlqen. Absolutisht. Ndërkohë, për sa i takon Vdis duke qeshur, është një shfaqje le të themi që i drejtohet një publiku më femror apo është për të gjinive? Jo, jo, nuk ka lidhje. Jo, jo, absolutisht. Këto janë tre shoqe, por sigurisht që atje shpaloset jeta e tyre. Nuk është Sex and the City, domethënë. Version shqiptar. Jo, shiko, ka gjëra shumë të vezetshme që ndoshta mund ta gjejmë veten pak atje, por jo, nuk është vetëm për femrat.
është për të gjitha moshat, për të gjitha gjinit, për gjithë familje ndoshta. Absolutisht. Është e këmbë. Flasim pak për një emër si Luiza Giovanni. Trego pak si ka qenë ajo, sa e përfshirë është kjo komedi, sa ka ndikuar kjo komedi, sa e ka përmirësuar e temi humorin. Nuk, do thënë, Luiza është një aktor që tashmë kemi parë në filma, në teatr, në shumë realizime të saj dhe shumë krijime artistike. Luiza këtu është shumë e këndshme, ju ndoshta nuk e dini, por Luiza në komedi është shumë herë më bukur se në dramë. Ajo është si thuaç e papar nga publiku, e pa konsumuar në thonjza në këtë drejtim. Dhe duhet të them që komedin ajo e ka shumë me qejf dhe i ri shumë bukur. Luiza ka një karakter që të befason në komedinë Vdis duke qeshur. Dhe gjithë surpriza e humorit që vjen nga personazhi Konit që realizohet nga Luiza Giovanni është në fund. Vjen në fund të komedisë. Kështu që me Luizën vërtet do befasoheni. Ndërkohë Olta Daku pastaj është, nuk e di unë, gjithmonë në komedi që është shija mbi tort. Sigurisht, si vazhdon të konfirmohet rol pas roli Olta. Është shumë e këndshme, është shumë i ka figurat, nuk e di, i fut sell brenda trupit saj dhe ajo figurë vjen shumë e realizuar, vjen një realitet, do të thosha. Dhe ja, për mua ka qenë fat që kam punuar me këto dy aktore, dhe ndërkohë ka qenë fat për mua që kam pasur këtë produksion të teatrit Korçës. Kuptohet që ne jemi udhëhequr nga Ilir Bokshi, ju të gjithë e njini, ai është një regjisor nga Kosova, që është shumë i talentuar, që ka shumë vepra të bukura, Tirana e ka parë disa herë, edhe në Korçë kemi pasur dy herë. Njerë kemi vën një kafkë në Konemara nga Martin McDonagh dhe kësa i radhe kemi këtë komedit këndshme Vdis duke qeshur. Dhe të nëzitojmë për bileta nga data 11 në datë 15 në Tiranë, Vdis duke qeshur. Zamira, falenderoj shumë. Ju falenderoj shumë mund se ma keni filluar shumë bukur këtë ditë, duke pak liqeni atje edhe unë ju pak fare, pak fare. A nuk e gjeta do të vendin më bukur, sepse po nxitoj, duhet ikim. Mos e vrit mendën edhe ne të lëmë të shkosh tani, e përshëndesim Zamir Akitën dhe mirëpresim në Tiranë, është rrugës për këtu. Ndërkohë miqtë dashur, ju vazhdoni rrugën për në punët tuaja. Bashkë do të rishihemi nesër në 7:00 deri atëherë, paçi një ditë të mbarë dhe produktive. Puthi dhe përqafime.